Përshëndetemi më gjësë ditële shkuasve nga unë ndikap zhjumë, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do të njohë së pari me titull e sort gazetave për sot, jemi ditë hënë data 28 tetore vitit 2019. Duke juruar gjithve një aftë mbarë, kemë nësi që për sotë anisi me gazetën Panorama. Do të shënë së pari kryer tillin në gazetën Panorama që kemi në ekranë më pas edhe zhvillimet e tjera të pasqyruara po në faqen e parë. Lista finale e ATP-s, pra lista finale e Agjencisë së Trajtimit të Pronave, tri skemat, sa para do të marrin 26.000 pronarë. Nga kthimi i tokës te parat apo ankandi, si do të kompensohen 26.000 pronarët? Gazeta boton listën finale të ATP-s me emrat dhe vlerën e kompensimit që nga viti 93 dhe deri në vitin 2014. Nga faqa 13 deri në faqen 15 mund të gjeni këtë listë finale të ATP-s. Qeveria përgjigjëse për negociatat, Meta flet për dorëheqjen e Ramës, naiv të presim reflektim nga ai. Intervista, rëfimi presidentit për Venecian, negociatat dhe krizën politike, mund të lexoni në faqet 2 dhe 3. Kalojmë në të tjera zhvillime, duke mbetur po në gazetën Panorama. Ti lexojnë edhe fëmijët e tyre dënuan të pafajshëm. Mitat avaris zbulon emrat e sigurimsave që e spionuan. Ishë drejtuesi i lartë i policisë, zbardh dosjen 215 faqe të sigurimit, zbulohen pseudonimet dhe emrat reale që mbanin sigurimsat. E gjinë në faqe 18-19 në foto për është mitat havari dhe një faksimile e dosjes. Ecim më tej, aksioni sekret vdiq duke qarë dhe bërtitur, Trump tregon për fundin e kreut të ISIS al-Baghdadi. Shkrimtari kadare merë çmimin në Koren e Jugut, diktatura si ferri i Dantes. Ecim mëtej, këngëtari Alvana Gjata në festival sqarohet lidhja me të dashurin. Aktoria ndahet nga jeta shpresa Bërdëllima e bukur e filmave shqiptar në faqe 20 e gjeni këtë lejmë të trisht. Në Brëndësi në faqe 16 dhe 17 do të shumë pak opinionet dhe komentet e ditës sotme. Janë tre opinionet pasqyruara në Brëndësi të gazetës Panorama në numrin e ditës së sotme. Jemi në këto momente së pari me njërin prej tyre nga Artur Zhej. Artur Zhej shkruan kryeministri një lastuar që nuk të bind. Kryeministri foli përsëri me bindjen se duke folur, pavarësisht se si do të krijoj audiencë, sepse 10.000 mijëra punonjës të administratës në Shqipëri, apo edhe jashtë sa janë të detyruar të ndjekin online në Facebook, apo edhe në YouTube dhe të shënojnë prezencën e tyre. Pra Artur Zhej shkruan kryeministri një lastuar që nuk të bindë. Po në faqen 17 nga Çapajev Gjokuta i mund të lexoni, demokracia, pikat e çatis dhe lagështira e themeleve. Pra demokracia, pikat e çatis dhe lagështira e themeleve. Dhe në faqen 16 vjen opinioni fundit për ditën e sotme nga Alfred Papuçiu, e kemi në këto momentin ekran, shkrimtari Vangjush Ziko dhe diaspora shqiptare. Mediatori ose e thënë ndryshe ndërmjetës si ka lindur si një domosdoshmëri, si një institucion human i përditshmëri si jetësore për të komunikuar dhe ndërlidhur njerëzit midis tyre, për të komunikuar me një mjedis të panjohur dhe të huaj në mendimet, përvojën, dëshirat apo nevojat tona. Ky institucion është i lashtë sa edhe vetë shoqëria njerëzore, sa edhe kontaktet e botëve dhe kulturave të ndryshme. Mediatori, pra ndërmjetësi, nuk është thjesht përkthyesi nga një gjuhë në tjetrën, por një vend në tjetrin, por nga një vend pra në tjetrin, nga një shoqëri në një shoqëri tjetër, është më shumë, jo thjesht një mediator, pra jo thjesht një ndërmjetës. Nga Alfred Papuçiu në faqen 16 të plot, pra shkrimtari Vangjush Ziko dhe diaspora shqiptare. Përfunduam gazetën Panorama, kjo ishte e përditshme e parë që pam në këto momente në ditën e sotme. Zhvendosemi, kalojmë tek MAPO, do të shohim numrin e ditës së hënë.
E kemi gazetën mapo në ekran dhe së pari do t'jemi me kryartikullin që ka të bëj pra me drejtësinë e re. Do të shohim çfarë thuhet edhe për SPAK-un. Drejtësia e re, a do kemi SPAK? Pra, a do kemi strukturë të posaçme antikorrupsion? Trysnia shtohet, dyshimet mbeten. Nis të lëviz drejtësia e re në luftë për të kapur kohën që shpenzoi pa kriter. SPAK pritet që të ngrihet brenda muajit nëntor edhe në ndryshimin se u shkel kushtetuta. Çfarë e detyroi KLP-n të nxitojë dhe detyrimi që krahas SPAK-ut të dërgohen në parlament brenda nëntorit edhe emrat e tre kandidatëve për prokuror të përgjithshëm të zhvillim kryesore lezoni në faqen 3. Shtete Bashkuara të Amerikës, Johnson, Nixon, Clinton dhe Trump, një histori presidentësh përballë impeachment, pra përballë stabilizimit, e lexoni në faqet 12 dhe 13. Personazh në duart e Rudit, mamis që pret të jetë prej 26 vitesh, këtë histori e lexoni në faqen 2. Grabitja e tokave, gjykata e Durrësit lënë në qelin 9 ish zyrtar dhe përfitues. Gjykata e Durrësit lanë në burg 9 ish zyrtar, ndërsa lehtësoi masat e sigurisë për 8 të akuzuarit e tjerë që pretenduan se ishin në moshë të thyer dhe kishin probleme shëndetësore. Ecim më tej, Shqipëria peng arsyet e dështim të negociatave, Meta e Paloka akuzojnë Edi Ramën. Presidenti Meta ka deklaruar është pa drejtësi që të mos shohin problemet të vetja jonë dhe para lajmërimet janë që me situatën që kemi edhe në të ardhmen, për sëri mund të dështojmë me negociatat. Kemi suplementin ma përësim, studentët shqiptarë më të varfrit në Europë, karta e studentit nuk ofron shërbimet bazike. Profil Viola Gaba, një studuese shqiptare për të drejtat e grave. Nga faqa 9 deri në faqen 11, pra vjen suplementin ma përësim. E si më tej, shpejtësia vret, aksidentet rrugore, në 2 muaj 35 jetë të humbura. Në periudhën shtator-tetor kanë humbur jetën si pasojë e aksidenteve 35 persona. Shifra është edhe më lartë se një vit më parë, ku numri i aksidenteve me pasojë vdekjen ka qenë 29. Koment nga mapo.pikal për një qendrim redaksional, Pelegrinët pa hero të Bularatit. Nga Auron Dodi mund lexoni, aja imponon dot Evropës Macroni për fytyrimet e tij. Opinioni vjen nga agentian Gaba, Basha i pashmangshëm. Është e vërtet, prej ditës në të cilën Bundestagu ka votuar 9 kushtet, Lulzim Basha ka ndryshuar strategji, një hapi domosdoshëm, sepse qëndrimi parlamentit Gjerman krijoi një moment të ri politik. Certifikimi krizës së brendshme shqiptare, kur këtu majoranca rekej ta mohonte atë, një dokument zyrtar të vendit më të fuqishëm të Bashkimit Evropian, i mbathi një këmish force kryeministrit Rama, dokumenti gjerman i miratuar në 26 shtator me 350 vota, mund të quhet padroje një shpërblim të aksionit të opozitës, e cila e futi zgjidhjen e krizës në agjendën ndërkombëtare dhe përcaktoi gjithashtu një rrugë të qartë për të arritur epilogun e saj, një rrugë që lejon ndryshimin e strategjisë pa e qërdor nga objektivi kryesor, sepse pas miratimit të 9 kushteve, Rama nuk mund të shihet dhe as mund të shitet si politikani perëndimor që gëzon mbështetje ndërkombëtare. Të plot akoma lexoni në faqen 7, Basha i pashmangshëm, por unë lexova një pasazh për të kuptuar se për çfarë bën fjalë opinioni nga agentian Gaba. Kjo ishte edhe gazeta Mapo, numri ditës së hënë, do të vjojmë pasqyrën e shtypit me një tjetër përditshme të mbritur redaksi. E radhës është gazeta Tema, në foton kryesor të gazetës Tema janë Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Të shohim pak edhe shkrimin që shoqëron për Berisha dhe Basha duke në foton kryesore. Sali Berisha i ndoron kuajt e lodhur në Partinë Demokratike, do ketë Basha fatin e Selamit dhe Shehut? Grita Duma, një kryeministre e Shqipërisë apo armike e re partisë, e lezon në faqen 3 pra që ka të bëjë me zhvillimet e brendshme në Partinë Demokratike. Meta si Makro, Shqipëria nuk i meriton dhe negociatat, Dogji dhe Shkupin, nuk jam naiv të pres dorëheqjen e Edi Ramës. Goditet skema e vjedhjes dhe tjetërsimit të pronave në Lalës, lië në burg 9 nga të arrestuarit, detyrim paraqitje për 11 të tjerë. Raporti i Mehmet Shehut për Enver Hoxhën, në komitetin e partisë të Tropojës janë 10 agjent të UDB-s, ja veprimtaria e tyre në faqet 10 dhe 11 mund ta lexoni çdo ditë në këto faqe vjen pra një rubrik dosier në gazetën Tema.
Pse trembet Basha kur përmenden vizitat në SBA dhe letrat e FBI-s? Rubrika Antena brenda familjes, Jari i shkruan turzhejt, mbahu, mos u ble. Lam të mirë shpresa bërdëllima, ndron jetë aktoria mirë njohur në faqen 4. Në faqet 8 dhe 9, do të shojmë pak opinionet dhe komentet e ditës sotme, marrëm një pasazh për tyre për të kuptuar për çfarë bëjmë fjalë. Kemi së pari atë se çfarë shkruan Flogert Muça. Nga Flogert Muça mund të lexoni të metat e metës kur flet për dorëheqjen. Këto të vërteta Ilir Meta i di më mirë se çdo shqiptar, por kur nuk flet si president, por si krye opozitar, e vërteta ka pak rëndësi. Ilir Meta sot nuk mund të flasë për dorëheqjen edhe sikur të gjitha ato që tha të ishin të vërteta, sepse ai pari nuk është shembulli për të ndjekur. Nga Lorenz Vangjeli mund lexoni se cili reformën e tij. Shojmë pak për çfarë bën fjalë. Se i çfarë shkalle lebetie ishte vullneti për të bërë listët e deputetëve dhe për të improvisuar pianist delikat nga sharrexhin të zhurmshëm me mendsin që pastaj pianistëve të kërkohet prerje e pyllit të plot e lexoni në faqen 9 pra çfarë shkruan Lorenz Vangjeli se cili reformën e tij. Kalojmë tek një tjetër opinion nga Spartak Ngjela. Avokat Spartak Ngjela shkruan, ku ka grek në Shqipëri, mordule ziu, s'ka në Athin, u përkujtua një bandit me armë në dorë në Bularat. Një bandit me armë në dorë dhe për më tepër, dhe si që dëgjuam nga të ardhurit e djeshëm, i vrarin a pas ka qënë edhe qliru. Edhe qlirurës. Okej, kalojmë së fundmit e editoriali nga Mirobaze. Për ata që duan të mendojnë se Albini ka mundur Edi Ramën në Kosovë. Mirobaze ndër të tjera shkruan, ju se nuk keni të drejt të ndëroni, por Albini nuk ka fituar për të përmbushur komplekset tuaja, ka boll një qere me premtime që të veta që mund të rënojnë. Me opinionet dhe editorialin e ditës, përfunduam edhe me gazetën Tema, kështu që do të vjen pasur një shtypit për ditën e hënë me gazetën Dita. Gazeta Dita është i radhës. Do të shohim kryeartikullin Qeveria e PPP-ve. Ky është pra kryeartikulli, e kemi në këto moment në ekran, Qeveria e PPP-ve, por shohim foton, është foto zyrtare e qeverisë, kryeministri Rama dhe gjithë ministrat, por le të themi është koka e kryeministrit apo fytyra e kryeministrit tek gjithë ministrat, drejtuesit e dikastereve të tjera. Qeveria e PPP-ve. Shohim pak edhe më në detaje. Tiranët e shtetit dhe përndjekësit mizor të pasurive të përbashkëta, të djeshmit je hodhën pa u lagur, po të tashmit. Në fare pak vite tek një grusht njerëzish janë grumbulluar pasuritë vitale të këtij vendi. Kromi dhe bakri, nafta dhe rrugët, shëndetësia e tani filloi edhe historia e kulturës shqiptare, komunikacioni dhe tregjet me turizmin dhe ndërtimin, e nuk është çudi që pas pak muajve të jenë në duart e këtij grupi oligarkësh, të cilët shpejt do të kenë shpallur edhe kredon e tyre haptas, sepse një ligj kurban i popullit u miratua ditët e fundit përmes krijimit të korporatës shqiptare, njokta pod që kokën e kanë në qeveri dhe këmbët do të mbërthejnë shtetin. Në faqe 2 dhe 3 pra vjen kryeartikulli Qeveria e PPP-ve në brëndësi të gazetës Dita. Por në brëndësi mund të lexoni nga Mojkom Zeqo, dilema ekzistenciale me meditime migjeniane, mjeku në Dita, narkolepsia çfarë është dhe si duhet trajtuar. Një bisedë në vitet 60 dëshmia e diplomatit, si ngrihet një popull sipas Che Guevarës dhe Mehmet Shehut, e lexoni në faqen 13. Kaloj në pjesën e sipërme për të përfunduar edhe me gazetën Dita. Pse sakrifikohet bonusi i fund vitit për pensionistët? Në kohën kur çmimet për ushqime vitet e fundit janë shtuar me ritme më të larta se indeksi mesatar i çmimeve të konsumit, pse preken ato pak të ardhurat e realizuara për pensionistët, qoftë në trajtën e bonusit të fund vitit? Familja dhe emigrimi, disa foto nga një shtëpi e kohës së Enverit. Shkruajnë lexuesit letra 30 vite pritje, a nuk janë ca si shumë, e lexoni të plot në faqen 6. Lëm pas edhe gazetën Dita. Në dalemi në këto momente në gazetën Telegraf. Gazetë Telegraf është e radhës, kam rritur
Në redaksi se përket ditës së hënë, kapja e shtetit nga krimi dhe PPP-t kushtëzuan jon për në bashkimin Europian. Pra kapja e shtetit nga krimi dhe PPP-t kushtëzuan jon në bashkimin Europian. Ekspertët për Ballkanin Perëndimor analizojnë vendimin e Këshillit Evropës për Shqipërinë. Kapja e shtetit, penges për reformat, tregon lidhjet e krimit organizuar me korrupsionin në të gjitha nivelet administratës. Marrëdhëniet e ngushta të zyrtarëve të Bashkimit Evropian me qeveritë legjitimuan elitat në pushtet dhe i lejoi të mbyllnin gojën kundërshtarëve të brendshëm. Ja 5 faktet për të zhurmës politike mund të lexoni në faqet 2 dhe 3. Agron Duka, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, çlirimi i shoqërisë nga kriza politike do të kalojë nëpërmjet garës dhe konkurrencës në votimet e lira. Intervista Klajdi Qitozi, ndërtimi në kontekstin politik të dekadave, Austria dhe Vig, partner strategjik të Shqipërisë. Emigrimi në Portugali, mundësia e qëndrimit ligjor me blerjen e një shtëpie, metodat, mënyrat dhe rregullat për marrjen e leje qëndrimit, në faqen 15 për gjithë ata që ndoshta kanë menduar të emigrojnë në Portugali. Profesor Dr. Neri Tanceka, ministri jashtëm Gencaka i ka performancën e një mësuesi fshati, maksimumi duhet ishte portier i ndonjë hoteli, je emrimet nepotike dhe familjare në ambasada dhe konsulata. Rrobat e bukura të mbretit për ballë ekonomisë lakuriqë. Të ardhurat nga TVSH ranë në 50%, taksat rriten, por niveli ekonomik është përgjysmuar dhe borxhi real e ka kaluar 70%. Jeta në borin mbretëror është e bukur, edhe pse faturat e PPP-ve sa vinë dhe shtohen, pasi qeveria jeton në botën e saj virtuale dhe për të mjaftojnë like dhe share që merë kryeministri në rjetet sociale. E lexonit plot në faqen 5. Aktualitet, Kryebashkiaku Velia jep çelësin e qytetit Pentarovskit për presidentin e Maqedonisë së Veriut. Bujar Nishani, rreziku i ndryshimit të kufive të Kosovës, Shqipëria është pjesëmarrëse fasad për lirinë e medias. Ushtaraku Spiro Xhavara ishte xhenier i rëfens se si u plasi granata në malin e Tomorit ku u plagosën 10 persona, alarmi i Kiço Mustaqit dhe dërgimi helikopterëve me mjek ushtarak. Kemi rubrikën Mozaik dhe Aktualitet. Kliti Roshi, ka festival teatral Kadri Roshi, familja nuk di gjë. Lamtomir akademiku Salvadore Bushati, miku i Telegraf. Mjekësisit veproni kur vuani nga spondiliatroza, ja dieta që ju mbron nga tumori mëlqis. Mojsi Dalibi, superiorja veçorit e trendeshjeve të fazës së dytë. Kategori e parë, korabi rikthehet në krye, lushnja bën detyrën. Opinione dhe komentet e ditës nga Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s për Eurazin, dy lajmet mira për atë Gjergj Fishtën në 148 vjetorin e ditëlindjes. Doktor që më lame shkruan qëndrimi mbar shqiptar për marveshjen me Serbin. I lezoni në faqet 11 dhe 9, dy opinione dhe komentet e ditës sotme. Përfunduam edhe me gazetën Telegraf, numërin e ditës së hënë, pra, dhe për datën 28 tetor. Do të zhvendosemi në këto momente në gazetën Nacional, është një gazetë javore, letrare dhe kulturore, shojmë së pari pra krye artikullin. Mungesa e historisë letërsisë shqipe pasojat në jetën letrare kombëtare. Letërsia shqipe e shekullit të 20, nevojat e një historie gjithëpërfshirëse nga muaj Buçpapaj, mund të gjeni, pra mund të lexoni në faqet 2 dhe 3. Pas ngjarjes në Bularat, ushtarët grek duhet përcillen në dheun e tyre. A janë varrezët ushtarëve grek provokim për një konflikt të ri, sërish nga muaj Buçpapaj në faqen 16. Libri i Afri Mustafës është përmendorja më bukur e të rënëve tanë. Një vepër në nderim të luftës çlirimtare të Kosovës nga Sali Berisha mund të lexoni pra në faqen 16. Kalojmë tek editorialet e kësaj jave. Nga Rovena Vata mund të lexoni Kulti i gjuhës shqipe në veprën e Gjergj Fishtës. Nga Frank Shkreli, ishte drejtuesi VOA-s për Eurazin, Fishta loboj për njohjen e Shqipërisë si shteti pavarur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Olga Tokarczuk, nobelistja polake që ka bashkëshortin asistent, agent letrar dhe sekretar. Impenjimi i saj ambientalist dhe feminist duket se ka ndikuar tek juria e Nobelit.
Si sot 55 vjet Jean-Paul Sartre e refuzoi Nobelin si kur ta dinte për Handkten nga Albin Kurti. Vëllezrit Gorea, historia një familje intelektualesh nacionalist nga Bashkim Kadiu. Në brëndësi po ashtu mund lexoni poezi nga Nuncio Buono, është përkthyer nga Irma Kurti. Në njërin sy binte të borë, në syrin tjetër binte shi, është një poezi nga Skënder Usi. Drejt për drejt nga Pallati, tregim nga Konstantin Dhamo. Zonja e panjohur, tregim nga Istrefa Xhillari. Krijimtari letrare në nxënësve të Ismail Qemalit në Tiranë, Kush jam unë, një se nga Roselda Bici. Përfunduam edhe me Gazetën Nacional, pam gjitha zhvillimet letrare dhe kulturore. Në këtë gazetë pra që ne shohim çdo të hënë, sepse është një gazetë e përjafshme. Kalojmë së fundmi tek Panorama Sport, do të marrim zhvillimet sportive të ditës. Ka pasur shumë ndeshje gjatë ditës djeshme, edhe në kampionatin shqiptar apo edhe në kampionatet europiane. Partizanin emergjencë Duro, prova e së vërtetës. Solomon nuk ja del, dëmtohen edhe të lushi me koten, Lerda deklaron i mundim rivalet. Treneri Kuksit kënaqem edhe me barazim, por do tentojnë fitore në faqet 4 dhe 5. Legionarët Shehu refuzon Shqiprin, Gjimshiti shënon 7 gola në faqet 17 dhe 18. Tirana zjarë në Gjirokastër, Ahmata i fiton Bastin e parë. Në këtë foto kërësoj shojmë në ekran, luftari Tirana 0-3, Bardhe Blut festojnë triumfin. Djen luajtur ndeshjet pra për javën e 10 kategorisë superiore. Luftari Tirana 0-3, Bylisi Teuta 0-0, Laçi Vllaznia 3-0. Sot luajnë ndeshjet Flamurtari Skënderbeu dhe Partizani Kuksi, dyja këto ndeshje në orën 18:00, pra në orën 6. Nua Bueze hero shkërmoqet Vllaznia, Laçi i falet bishës amerikane. Mbetemi në Panorama Sport, kryesojmë Ballshjotët, Bylisi Teuta një pikë mes polemikave. Kategori e parë, 2 gole dhe 6 shtylla ngjitet Beslidhja. Kategori e dytë, Mile debuton me fitore, Tomori thyen Butrintin. Flamurtari Skënderbeu daja të dënuar për triumf. Trajneri rikthehet si kundërshtar, replikon Vlonjati Birçe o sot o kurr. Kampionatet e moshave U17-U19, Tirana dhe Partizani ngecin me të rinjt. Shohim zhvillimet nga sporti europian. Seria A, krizë pa fund, Roma dërgon Milanin në ferë. Italia, alarm dëmtimesh tek Juventusi, trembi në Pjanic dhe Gonzalo Higuain. Inter, 7 gola në 3 ndeshje, mbrojtja tërbon Conte. Në Angli, përmbysje me zemër, Liverpool i kalon Tottenhamin në faqen 20, Liverpool i vjen të kryesoj Premier League në Angleze. Ishte gjithë shka në Panorama Sport dhe kështë gjithë pasyra shtypjet për ditën e sotme. Përpara se të shkudim në hapësirën e zakonshme publicitare, kemi kohë ju vetëm për të bërë me dije temën e ditës, por edhe për të marrë disa opinione dhe komente në studio edhe në rrjetet sociale. Do të flasim në fakt për ato që mund bëjmë të gjithë në përditshmëri, për pazarit, për blerjet që bëjmë dhe mbi të gjitha për le të themi disa mallra që pak a shumë janë konsumi përditshëm për fruta e perimeve. Do diskutojmë për çmimin e tyre. Ne jemi parë në një kohë kur fermerët ankohen se nuk kanë treg t'i shesin pra qoftë domatet, trangujt, frutat e gjitha llojeve edhe po thonë që na kalben. Këtu në Tiranë, në faktin qytet tjera, por mbi gjitha këtu në Tiranë, çmimet janë shumë të shtrenjta. Variojnë edhe nga cilësia, variojnë edhe nga pozicionin ku ndodhet dyqani, pra një dyqan në qendër ka një çmim më të shtrenjtë se një dyqan në periferi. Ne ju pyesim drejt për drejt sepse në fakt edhe kolegët dihet informacionit kanë pyetur qytetarët në rrugë ata që bëjnë pazare dhe ju pyesim drejt për drejt a janë të përballuar me çmimet e frutave perimeve. Pra si e shikoni gjithmonë këtë bilancin le të themi që me sa mund ta marrë një tregtar tek fshatart apo tek fermerët dhe sa e shet më pas sa e blen ti si konsumator. A janë përballuesh me çmimet e frutave perimeve? Kjo është e diskutojmë, marrim në këto momente telefonatën e parë, komentoni në Facebook edhe votoni për ashtu në sondazh. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, të uroj një javë të mbarë. Ç'më thua për temën e ditës? Po, tema ditës është pak komplekse. Po, më thuaj, nëse është komplekse, do t'i dëgjoj gjitha mendimet pastaj, se do të thotë që ka disa alternativa ose disa mendime. Po, alternativa. Unë jam vetë pak a shumë që e ljevë bujësi, se kam një arsim
pas pas për bujqësi. Po. Ka një ku me vëmenje, e sa ta, ja sa i shohim ato perimet, ato, ato në lushtje, po, shtë që, aty është edhe, edhe planifikimi, na primen jene ekonomi tregut, po dhe drejti tregut ka e planifikim, të domatit priherit, këtë të shkojnë, ku nuk e ke tregu një është. Kontratat. Zotri, u kur... Shiti, kur... ose, Kojshia, fitoj vjetë para shumë se pati sirën me domatët. Një notë kojshi se mili e lënë, kjo është planifikimi. Zotri, kur ju shkoni në dyqanë për të blerë, po themi fruta perime, se, okej, disa prej tyre duhen paka shumë pa tjetër, e përbalon do të si të shmim, do më thënë, po themi, tek dyqani që ju shkoni të blini, se pastaj të shmimi realisht ndryshon shumë, nga prodhuesi deri tek konsumatori. Dakor, të vapasë po të përgjigje, po mund vjen këtë që me hela të fshatarë të tukë. Pa da i shesin shumë lirë edhe thonë nuk kemi treg, edhe mbi gjitha i shesin shumë lirë. Kur shko një tregtar që t'ja u marri atje... Pra të vjen këtë, kur se na këtu të shikë i blejmë në qytet. Po. Në këtu blejmë shtajtë me thonë drejtë, se edhe abuzimi a i nërmjetë, a i tregtari, po thëmë asaj. Po. Ko atë abuzimin. Okej. Abuzimi e shven atë. Okej. Mirë, të falenderoj, të falenderoj telefonatën, marrim një tjetër opinion, që mi më ndryshon shumë në fakt, që nga fermeri që e prodhon, apo bujku që e prodhon, e deri tek sa e ble konsumatori. Përshëndetje. Mirë më ngjesi. Ati, përshëndetje. Të përshëndes, të uroj një javë të mbarë, që më thua për temën e ditës? Edhe unë të uroj një javë të mbarë, je njëri më nderuar, dhe që këto? Më thuaj. Përsa i përket se i temës të ditës, mire e kënë zira tyti, po dhe një plan nuk është bërë me atë se, e se i gjegjë nuk shikë dhe jo. Po? Më kupton? Jo, qëfar planisë? Po, plan, përshamu, ajo që nuk shikët që i dhe stok, ka dhe sa gjera të tjera, them. Po, të kuptoj, të kuptoj. E, kuptoj kërë ka mua betin. Të kuptoj që edhe trektari do thoni ju, ka dhe humbjen e ti e gjitha, nuk diskutohet. Po, mirë, aj, që është mirë një javë të mbarë. Të falenderoj për telefonatën, ne marrëm edhe tjetër opinionin pas, shkëputemi në pak publicitet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Opinioni juaj cili është, domethënë? Jam përballuar me çmimet e fruta perimeve. Jam përballuar me çmimet. Urdo? Po. Urdo, zotri, të dëgjoj. Janë të papërballueshme. Po, të përballueshme janë çmimet vërtet, po janë këto dallave të gjithë që dalin në javë marrin me 200 lekë atje, ose shesin me 1000 lekë. E dërmuna të atë shkretë fermeri këtare. Po. Ja këta hajdu të tjerë më një, që u nga marrë në ti me 200 lekë, 300 lekë, e shesin 1000 lekë të në trekë. Edhe nuk e ka fajnë dhe fermeri për këto gjona, jam bo gjithë, jam bo biznesmen, prudës e primës. Kur shkon, po e themi tek dyqani lagjës, apo diku tjetër ku ju bëni pazarin, të duken çmimet e shtrinjta të fruta perimeve, si shikon? Çmimet të rënda më burë, e mërë me 300 lekë, ta e mërë 1000 lekë. Se ka fajnë, nuk e ka fajnë domate i tje, hosa i atje. A e thotë ma mi për hosa dhe më ferë, thotë, se sa tja japë titëm. Se japë me 100 apo 150 lekë. Shikoj ti, në zdo dyqani që ashtu, ka i 1200, 3000, ore nuk ka, e ashtuare, domatea, do ma dhe me 200 lek, 100 lek atje, a jesët me 700 lek. Po pak të merë 100 lek. E jam bëtë gjithë trektarë mërë. Edhe sa për temat e djeshme, par djeshme, asë kemi kap këto, se kemi kap këto të telefonatët e këto. Më thuaj, ma jep mendime. Teme djeshme për shemu. Po. Pra të që isa i Albina, që isa ta... Bashkimi komtar, a jeni për bashkimi komtar, jo që përna duhet bashkimi komtar, mirë jemi këtu, në nuk nuk da interesën bashkimet komtare, se kush shofi shpinë ti. Se kush ka shpinë vetë, shofi e të halën e vetë, bashkimi jemi, në që bashkimi? Ne jemi bashku me Europën, ne jo me komtare, së komtare. Okej, dakord, mirë zëdri. Jemi në studio, vejmë komunikimin së bashku, flasim për pazarë që bëjmë në përdit shmërit, shmimet e fruta perimeve, janë apo jo të përbalushme, konsiderojnë apo jo të shtrenjta dhe paka shumë nëse mund të bëjmë një analizë, do më thënë që sa e marrin tregtarët tek fermeri edhe
më pas sa përfundon deri tek konsumatori. Lulita Sino komenton, por çfarë është e lirë këtu, thot, këtu frutat, energjia, nafta, gjitha thot në stratosferë, në këtë popull të varfër thot, asgjë nuk përballohet. Fukarallok i madh turpër qeverinë që thot është rritur mirëqenia, thot gënjin maskarind. Nina Gollë komenton shumë përballueshme, po të përballueshme kanë thonjza, sidomos për pensionistët, dalin dhe teprojnë thot lumturia vet. Ferdia shkruan me çmimet që po i shet thot dhe po i hedh kanaleve fermeri, janë më të ulta thot në 30 vite. Mariglen Selmandari shkruan mirëmëngjes Sandi thot një fillim javë të mbar thot për ty sa për temën e sotme që keni vënë thot për çmimin e frutave, a janë të përballueshme thot, them që jo thot me këto rroga që janë këtu në Shqipëri, thot, jo, nuk janë të përballueshme. Okej, marrim telefonatën e radhës, jo të komentoni, por edhe vjoni të votoni në sondazh. Përshëndetje. Përshëndetje, si ke hapë, jo më shalë kullë që go në Shqipëri, bjehuj me hapë. Mirë mëngjesi. Po, ama, mirë mëngjes, përshëndetje, ndër Romandi. Përshëndetje, përshëndetje, të uroj një javë të mbarë, më thuaj. Edhe ty, javë të mbarë, mujtë mbarë. Oke, mirë, të premten është data njërë më zgaboj, e? Kështu që... Ajde, bo, mbeshë... Do kemi kohë të durojmë edhe muaj të mbarë. Më thuaj, si e shikon të çmimet e fruta perimeve, si ndryshon çmimi nga prodhuesi deri te konsumatori? Ka ma pak shetë putë, bëbë. Ule, ule pak zërin televizorit edhe më thuaj, e, që të më sumbasim kohë. Po, ndi, përshaj të konë temsh, përshaj të konë temsh, janë përbalush me çmimet. Leshe këto... Nuk janë përballueshme për pjesën ndërmosë e shqiptarëve, absolutisht nuk janë përballueshme, sepse, kemi thonë me qindër e mija herë, jo kemi thonë, po është realiteti që kemi thonë, shtërthonë, duhet me thonë, duhet me thonë, për s'përna në gjokur, që nuk është përballueshme, sepse këtu pjesa ndërmosë e shqiptarëve është me rroga shumë të ulta dhe pa rroga a fare, për leshe ma pensionet janë për to kretë. Absolutisht. Po këta, për këta janë përballueshme për pushtetarët dhe për politikanët, për këta administratën janë përballueshme çmimet e marrin mishë, e marrin zemë. A di si të pensionistë, unë për vete, shkoj e marrë atje në trek, shkoj e marrë më trek ku ka me 300 lek kilë, nga to që janë kualiteti fundë, si nuk e hanë asë dreshi, nuk e hanë, shakom me bojë, dhëtë me bojë supë, shkom qërë për e bojë, shkoj. Të rëshumë se mund me 36 vite punë kalon me 100.000 lek pension, shteti mund se i ka unë vite dhe punës, që atje thot nuk gjime në ka nuk gjime në liberacion, edhe këshu që jo si puneme në dhe tjertë. E qartë. Por kom i diska për politiken edhe i se kom që kom arangë në politiken. Ma thua i shkurt edhe dhe për politiken, po, ma thua i. Në kom arangë në politika, kjo politikë të redesharë në morë në shpirtin, në morë në shpirtin. Jo me plumë, po në morë në shpirtin me pamukë. Po? Kjo, të është i këta, Ilir Meta, pre delegacione, që delegacione, grupi parlamentari partijës e Zelishe, thot do me hek, tjetë i thot do bojmë shpakun më në nënorit, 4 vjetë që flitet për tërmet në drejtësi, nuk e po kur fardoj tërmet, jasë kur loj ere që ka frënë, ja, je, ata që kanë qenë, që kanë qenë që 30 vite, prapë se prapë dhe dalin kërën që ka së kushtetu, se e në që ka të nërë, atër që u mërë vërështu. Hishja lënësën dhe ja prënës, kur i gjo nuk o kjo punë, vetë me në rëne. Okej, mirë zëdri, mirë. Ja, falemderi shumë. Të falenderoj të urojnë ditë mbarë edhe për letemja të mirakën që kishe për situatën politike, përveç temës e ditës. Mirë mëngjesi, do të marrë një tjetër opinion, a janë të përbaluash me të shmimet e frutëve perimeve. Përshëndetje. Juroj shumët. Edhe unë duroj një javë të mbarë. Ami, për ushqimet, për çmimet, kemi folur e kemi shtupur. Do flasim prap, se është çështje kryesore, nuk kemi çfarë të bëjmë. Bile shumë mirë që flasim. Çështje ditës, në çdo moment, se ka rënë sot dhe nesër, çështje ditës, e ishte përditshme. Pa tjerë. Po dëgjo, Ami, më mirë të kishën shkruaj do për ato 50 zile dhe ato 7 tonët që këthe nga Greqia, ato 4 tonët që u këthe nga Greqia, dhe këta fshatarët tanë, apo biznesmenët tanë të bujësirë, që mere me këto, agrokulturën me që mere, të shikojnë këto shteti, të siel një aparatur këtu e të shikojnë, sepse po në enmojnë, mirë në shmime, po këta po në vrasin, morali. Këta po në vrasin, i këtë në ndenë, a japin e morë, shikojnë, morë, është bërë domadja, e hanë, po, jo që nuk ka arome shihe,
po është e shqullët moradi. Edhe keni merakun më të madhe keni... Merakun më të madhe keni tek cilësia? Po, më të për të cilësia, se nuk do marë tre kokre, do marë një kokre, randi. E, kuptore, po, shiko, nuk do marë një kile, do marë gjysë kile. Shiko, të them diçka. Normalisht mund tjetë pak me shtrindë, po unë të pakten, unë shkoj shpesht bëj pazare, edhe shop paka shumë edhe gjithë tregun apo dhe dyqanet. Mo ndalon së rrishë ka domate edhe më të mira, nuk diskutohet, që janë realisht shumë të mira, edhe kurinuat, kanë, do më thënë, aromën, janë pak më të shtrinta se ato tjerët, kjo nuk diskutohet. Po, andi, edhe unë e bëj pazare dhe të kthej përgjigje shumë vogur. Te domate, a kur vina korqë, ato të korqës janë më të mira, nuk e di, janë më të ndërë shumë ata andi. Pa, nuk e di, ma të... Ato domate të thej, që janë një rrushe, janë 2-3 qmime. Po, ka dhe unë e bëj tregur, shikoj dhe barbunja, i di të gjitha të tja punktu si janë në vlotë. Po, është fakt kërë që ata fshatarët që dalin për qëllur, i zë aji biznesmeni ati edhe i kapë në rrugë, sa i kej ka që a mërë për një qënë bukë, andi. Dhe shetë 2-3 kile të mira dhe i ka futur të gjitha tjerët pasaj të kato. Zotri, dhe kato tja, zotë në atë përtisja dhe pak, andi për atë zhejnë. Edhe për vetën. Jo, të lutem, të lutem. Ai ka një pseudonim, po të ndoj mjeshtu. Zotri. Të mos flasi për dorë heqje dhe të mos e shajnë të qeveri, sepse ai meta. Zotri. Për këta shqiptarë. Zotri, të lutem. Nuk gatu heqje kur u vran. Okej, të lutem. Ai të mos flasi. Mirë, të lutem, mos merremi me kolegët. Unë besoj që diskutojmë diçka shumë të rëndësishme se sa të merremi me kolegët, secili ka qëndrimin e tij, programin e tij apo edhe mendimin e tij absolutisht. Marim një tjetër telefonat, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, mirë se vjen në program. A janë përballush me çmimet? Po. Faktikisht tash në këtë sinë ka dhe çmimet përballush me ka dhe të papërballushme. Po. Në këtë kohë, se do më thënë tani është bumi i prodhimit ose po kalon fundin edhe, po dalin duhe lojë. Po njëshim e atër, cilësia në aspare është problemi sot për sot. Domatja, faktikisht... Po mirë, cilësia është lidhur me çmimin, e zëtri? Jo, se është fare, të është, ato duken të bukra, të kuqit, ato domatet, ato janë lukur breqke në kuptimin, s'kanë as erë, as gram, as jerë. Cilësia është i brejt, do mëhen, ato janë tëra pesticidë dhe tëra hormone i rritin, i skuqin, i bëjnë, nuk e dim. Këtu është kryesorja që shteti duhet të verë dorë. Kudo këthehen, pse këthehen, jashtë kanë laboratori, një të amare, kontrolon dhe ta këthehen. Kurse tregut shqiptari servirim, zdo gjithë të mundet, të vashu. Do mëhen, është problem. Të tregoj... Të tregoj një shëmbull, do më thënë, si ndryshon edhe çmimi, që di shumë mirë vetë, si ndryshon edhe çmimi i të njëtit produkt. Janë këto mollët jeshile, i ke parasysh? Po. Kilogrami të këto mollët jeshile, në një zonë të Belshit apo diçka e tillë, që kam qënë vetë dhe i kam blerë anës rrugës, do më thënë, tek zotria që i prodhon dhe i kishte, po e themin, baqë, ishte 500 lekë të vjetra. E njëta mollë, njëta cilësia, ti ishi bindur, në dyqanin tim të lagjes, kilogrami ishte 700 lekë të vjetra. Ndërsa në një dyqan më në qendër Tiranës ishte 1000 lekë të vjetra. E kuptoni, njëta cilësi, atje jemi me 500, tek lagja ime me 700, në një dyqan më në qendër me 1000 lekë. Domethënë, edhe këtu ka diçka që po themi nuk shkon, ndryshimi i çmimit kaq. Tregu në fakt i kishte si deformuar në Shqipëri. Po pra. E njëta cilësi. Është totalisht jashtë i deformuar. Këtu në qytetin tonë mund të gjesh dhe i qenë fare kollaj 3 kile 1000 lekë. Mollë, staking, gold e shumë varietet të tjera. Edhe cilësi të bre lartë. Kurse Tirana e dim, Tirana është të merë, atje si kur e blenë skurpi kafe në Seratonia, në të më dhenë atje, po spate rogën 1 milion në Tirana nuk jeton, nuk ka asë bukë fatë. E shërë. Mirë, të falenderoj. Falenderoj shumë për telefonatën, marrim gjithë opinion, vjoni dhe të komentoni në Facebook, por edhe të votoni në fakt, në lidhje me këtë çështje që trajtojmë sot. Janë mbi 500 vota deri në këto momente, janë përballueshme çmimet dhe fruta e perimeve. Nga 500 persona që kanë votuar, vetëm 27% thonë po, pjesa tjetër 73% thonë që jo, pra nuk janë përballueshme. Është një diskutim shumë i gjerë në fakt, se çmimi ndryshon nga cilësia,
etj. Etj. Por ka shumë diskutime që mund të bëjmë. Do në ka edhe deformim të çmimit, pastaj varet nga cilësia. Përshëndetje. Mirëmëngjes. E jam të mbar. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Edhe unë të urojt një ditë gjë, më thuaj. Sot ke dhënë një temë që i takon gjithë popullit, të gjithë konsumojnë. Po, po. Tani unë do të them ça gjëra do përmes fruta perime që ham neve. Mm-hmm. Tani do ta fillojmë nga molla në Korçë. Po. Unë preferoja të mollën e Korçës, që është. E mirë është ajo, e mirë është molla e Korçës. Molla e verdhë, ajo e jeshilja. Dhe ajo ka çmim, është më mirë, po ka çmim shumë. Po bash në televizor që edhe herë tjera kemi parë për çepën. Po. Çepa në Korçë. Tregtarët dolën ose kanë djegur atje që bën kavaleta, zin çat u bëjnë. Sot në Vlorë çepa shitet te pakica 600 lekë. Atje ata nuk gjejnë treg për ta shitur, tani këtu nuk përfiton ai pakicës, se atia malli për shembull molla, domatja dhe i mbetet atia dhe e prishet dhe ja e bën për 100 lekë pasaj kilo. Këtu janë që mashtrojnë, abuzojnë tregtarët e shmicës, vetëm mbush mahunën në Korçë ai me çep. Edhe e shet shtajnë këtu, sepse shteti nuk shetë natural. Unë e mora një shëmbullë. Unë e pita një 100 lekë për kile. Po, zotri. Dhe që ti pita këj pakicës, edhe ta marri popullin në lirë. Pra ndaj, marrë qumshin që prodhajt në lushje. Po. E merë fabrika me 350 lekë, e fut të pagure një kilosh, dhe e qonë market këtu në Vlorë shitet 1400 lekë. Shteti këtu nuk është regulator, të të kolloj, mali nuk është qakirat në fatura. Prandaj tregtarët e shumicës abuzojnë jashtë mase. Më shumë fitojnë 3 fishin ata, një fish fiton ai që prodhon, një fish fiton ai që e shet. Tani zotri. Urdo. Jo, kur shkon në dyqan, apo në treg, kudo ku e bën pazarin, të duken të shtrenjta çmimet dhe ai përballon dot ti. Se ka dy gjëra që mund të mos jenë të shtrenjta, por sërish ju për shembull nuk i përballoni dot se keni pensionin e ulët. Por janë edhe të shtrenjta dhe sërish prapë si përballon dot. Domethënë, është edhe ky diskutim. Unë ja do të sqaroj për këtë pyetje që mbere. Më thuaj. Unë jam pensionist. Po. Kur blej një mall më dritë dora. Po, s'ke fare. Po, kur e marr të mirë, ndihem prapë i kënaqur, pas ja shumë i shtrenjtë. Po tani do të flas për perimet, domaten. Unë kam një baçe këtu ku jam, se kam shtëpi private, kam prodhuar domate vetë, kam ushqyer me ple organik dhe me nitrata po me ure. Po, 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 shumë mirë. Kjo dhe shumë e mirë, shumë e shishme, nësa ato që marrë në trek, nuk e di qëfar u hevin ata që i prodhojnë, ata të serat lushje, abuzojnë jashtë mase, nuk e di si e folja i paraforci, ata muna hevin shumë e shumë gjera që neve paham kancerin, nuk paham domate. Tani në trek këtu në lorë, ka domate 700 lek, ka 500, ka dhe 300. Po. Po. Ajo 700 gjatë di si pak me mirë, po jo si qa që prodhojnë u vetë, kur asnjëherë. Pra ndaja, tha i që vina Korça pak me mira e Korçës. Pra ndaj, këtu shteti do të këndolloj qikësin, do të këndolloj qap, me qa prodhat domatja. Pra ndaj, këtu fajin të anit të mbyllë fare këtë që po flasim bashkë, e ka shteti, administrata që paguat për këtë loj pune, për qëmimi dhe për cilësin. Pra ndaj, këtu s'kemi regulatorneve, që nga qëmimi, mali nuk shakjarat me fatur, sa e me në Korça i qepën, e sa e shetë këtu. Pra ndaj, kjo është, s'ka shtetë. Të kuptova. Të falenderoj. Falenderoj. Për telefonatën unë shpresoj që ti tek baçet prodhosh disi, pra të prodhosh sasi që të kesh, absolutisht është shumë herë më mirë se ajo që ble, por madomonde që nuk është se mund të prodhosh aq shumë, se ndoshta thjesht e ke sa për konsum vetjak. Marrim një tjetër telefonat, vjoni dhe të komentoni në Facebook. Përshëndetje. Flasim për çmimet e frutave perimeve. Janë apo jo të përballueshme, si mund të cilësoni pra spari, janë apo jo të shtrenjta dhe mbas është tjetër gjë që i përballojmë dot apo jo, sepse secili do të bëjë llogarin me të ardhurat që ka. Mirëmëngjes. Përshëndetje, shokondi. Përshëndetje, përshëndetje, të uroj një javë të mbar. Nuk e mbyllëm edhe shumë mirë javën mbar shkërën e kaluar, ë? Ja, ja, nuk ka, unë nuk kam asnjë gjë me ty si jo, asun s'kam asnjë gjë me ty, po mua edhe më pëlqen kjo marrëdhënia jonë, ëse debati është zhvillim. Absolutisht. Absolutisht. Më thuaj. Atëherë nuk më erdhi mirë si fillim kur the si shkon e bën pazarin ti. Po, pse s'erdhi mirë? Pa me ta i zazavale ta i blen gratë burrë. Jo, s'ka lidhje fare, bëj pazarin i shkem me të, edhe e kam me qef biles. Po. Desha me qesh. Më thuaj. Ka ndryshuar kod,
Me rrimirë pak më përpara, kur ju thotë që a janë qmimet e shtajta edhe të papërbalushme, apo janë qmimet e ulta edhe të papërbalushme. Kjo është e thelbi gjësaj temë, si edhe unë një këtu deshta me i fillu diskutimin temë. Të kuptoj, më thuaj, të kuptoj ide. Është shumë fatkeqësi e përsëris disa herë, që qmimet janë të ulta, por janë të papërbalushme. Kjo është fatkeqësia, sepse ka dhënë nivelin ekonomik të njerëzve. Futu këtu pensionista, futu manë pjesë biznesit vogër dhe njërën e tjetërën. Nëse nuk për jelëgorisim ato që janë pa punë që jetojnë me këtë mendime sociali. Po, me mendime ekonomike. Ashtë fatkeqësi e madhe. Me kënë qmime të ulta edhe me kënë të papërbalushme, Kjo do të thotë që të ardhurat, domethënë, duke lexuar mendimin tuaj, do të thotë që të ardhurat për familjet shqiptare janë nivele shumë të ulta. Absolutisht, unë ju kam thënë edhe i di që edhe ju do të dini, Eurostati ka nxjerr për 100 euro të ardhurat të një. Po? Më thuaj. Ralinja nuk e di të shtunën fakt e kapet edhe për herë të dytë linjën, sot realisht Ralinja pati një problem, besoj në telefonin tuaj. Gjithsesi, unë të falenderoj nëse nuk do kemi më mundësi të komunikojmë. Kelly Selimaj komenton në Facebook. Mirëmëngjes Sandi, thotë një javë të mbarë. Përse përket çmimeve të frutave perimeve, thotë janë shumë të shtrenjta në raport me pagën e cila është minimale. Duhet që të ndryshojë qeveria, thotë, për rregullimin e çmimit tavan dhe dhënien ndihmë në prodhimin dhe mbledhjen e prodhimeve vendasve dhe jo fermerët të detyrohen të hedhin prodhimet në kanale. Është paga shumë kjo opinion i Kelly Selimaj në Facebook me zotrinë që telefonoi nga Shkodra. Fiqiri Shaba shkruan përshëndetje nga Italia, thot. Jam për jo, thot, pra eksaktësisht përgjigja për pyetjen e ditës, pra që janë përballueshme çmimet e frutave perimeve. Fiqiri Shaba shkruan, jam për jo, thot. Çmimet janë të papërballueshme për shumicën e popullsisë, thot, duke krahasuar me rrogën e tyre, thot. Por shteti duhet të ndërhyjë me specialistët e kësaj fushe, të bllokojnë produktet nga jashtë dhe të jepet prioritet atyre që prodhojnë në Shqipëri. Meleq Muçka shkruan, është turp, thot, sepse dio ktheva nga Korça dhe mollët, thot, ishin me 100 lek të vjetra, thot, dhe këtu shiten me 500 lek. Pra le themi edhe deri në 5 fish. Unë deri në 2 fish e tregova shembullin që më ka rastisur vetë, deri në 5 fish nuk më kishte rastisur. Haki Shkopi shkruan, mirëmëngjes Andi, thot, sa i përket temës së sotme, unë mendoj thot se nuk janë përballueshme për pjesën më të madhe të popullsisë, siç janë pensionistët, thot, që kanë një rrogë qesharake, pra kanë një të ardhur qesharake, pra këto që ka nevojë, thot, më shumë për fruta dhe zarzavate. Vjoni dhe të votoni në sondazh, që marrim komunikimin e radhës po në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Oke, do të presim për një tjetër telefonat, por shohim disa komente të tjera në Facebook, e theksoj gjithmonë lidhje me temën e ditës. Ka mendime shumë interesante, për shembull, Servet Bloshmi shkruan, përshëndetje, thot, unë mendoj thot se duhet bëni sondazhe për një kategori pensionistësh, thot, që punuan shumë vite vetëm vullnetar, që ndërtuan këtë vend mesjetar, thot, ku toka punohej me parmend druri, dhe prap sot, thot, po punohet, thot, po me parmend, edhe një pensionist, thot, merë 5.000 lek të reja në muaj pension, thot, dhe tani, thot, hajde ta bëjmë një llogari. 5.000 lek të reja, thot, 50.000 lek të vjetra, dhe realisht çdo gjë është e papërballueshme, së pari duke nisur edhe nga ilaçet. Vladimir Mema shkruan, në çdo vend të botës, thot, çmimet rriten, thot, sipas inflacionit, paralel me rritjen e inflacionit, thot, konvertohet rritja e rrogave dhe minimumit jetik. Por këtu do ndodhe kundërt, arriten vetëm çmimet, edhe shtohen taksa, thot, për rritjen e pensioneve, minimumin jetik apo edhe të pagave, thot, nuk pyet as kjo qeveri, thot, dhe as ata që kanë qenë më parë, thot. Ky është shteti ynë, Shqipëria ka falemituar këtu e 30 vite më parë. Okej, mund të ketë diçka logjike që çmimet e frutave perimeve, të produkteve të shportës që konsiderohen ato produktet kryesore, ndodhë që edhe mund rriten. Por patjetër, pra ishin proporcion tjetër dhe rritja e pensioneve apo edhe pagave, kështu që edhe kjo patjetër duhet parë, sepse nuk e ndjen, domethënë, nëse rriten çmimet e produkteve të shportës, rritet pak edhe paga, atëherë paga shumë shpenzon të njëjtën shumë ose je në të njëjtin nivel. Mirëmëngjesi.
Do të presim pak çaste për të marrë telefonatën e radhës dhe shohim një tjetër opinion në Facebook. Renato Shtëmbari shkruan, disa po, disa jo, thot po të shikosh tregun e shumicës në Lushnjë, thot domatje dhe shumë produkte të tjera janë nën kosto, thot gjë që kjo po sjell falimentimin e prodhuesit, thot po ju që votoni, thot që janë të shtrenjta edhe pa lek ti merrni, thot nuk knaqeni. Okej, dakord, unë e theksova që në këtë situatë mund të bëjmë diskutim. Janë apo jo të shtrenjta dhe është tjetër gjë pastaj që i përballojmë dot apo jo, sepse mund të themi që ndoshta nuk janë të shtrenjta, por unë si përballoj dot, thot një zotëris se ajo që marr pensionin apo pagën, dhe pastaj diskutimi tjetër është që janë të shtrenjta dhe sërish i përballojmë apo jo, është sipas mundësive. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes. Përshëndetje dhe ti e të mira paqen, dhe jo. Më thuaj. Edhe çmime të janë të larta, po e keqja më e madhe është që për moshën e tretë nuk po bëhet asnjë gjë. Neve i shikojmë me sy se as me të lira, as me të shtrenjta nuk i marrim dot. Si mund të rrojmë neve me 100.000 lek të vjetra, të faqe shmonë, pension. Sa, a që merë në pension 100.000 lek të vjetra? 100.000 lek të vjetra, se pension ish kooperativa dhe akoma do të më bëjmë kooperativu. Edhe kështu që në qeveria, dhe kryeministri që unë kam shumë respekt, duhet me ndoj për moshën e tretë. E qërë. Të falenderoj, zotri. Këto qmime janë vetë për bosat, për qeveritarët, për deputetët, për ministrat. Neve jemi në pikë të halët. Okej. Kuptova shumë qartë, të falenderoj. Normalisht me 100.000 lek të vjetra pension, shumë e vështirë realisht për çdo gjë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Mund të flisni. Jeni në linjë? Alo. Përshëndetje, ngrije pak zërin, të lutem. Alo. Të përshëndes, të dëgjoj shumë mirë tani. Më thuaj, cili është opinioni juaj? Më dëgjoni. Po. Alo. Zotri, të dëgjoj shumë mirë, thuaj mendimin tënd. Mendimi im. Po. Çmimet të përballueshme janë. Po, nuk blini dhe qytetari, nuk blini dhe fshatari. Fshatari prodhon. Mali vetëm sa tregje borgjeze. Edhe shesin ata shokët e tuaj ati, ata qytetarët, rahat ati, e në fize as djeli, as shiu. Edhe ta fitojnë për 6 muaj, a i fitojnë për 6 orë. Po? Më të pinim që a fshatarit. Zotri, ju jeni, jo, nuk po themi, shiko, në asë një moment që në kemi bërë diskutimi, nuk i kemi rënë qa fshatarit, fermerit, apo edhe ati personi që e prodhon, sepse gjitha shumë që kemi marrë... Po i bini, po thoni që prodhon me helën, prodhon me fshataris, prodhon helën vetë, pesticidet në shteti merën, do gan kalojnë pesticidet. Mi, ne kishim edhe tek çmimi, edhe tek cilësia, po jesh një diskutim tjetër, pas taj që se cilje mban përgjegjësinë vetë, po? Po. Po nuk u bërstek, fshatar, që unë që prodhoj, ta shetë vetë, do të paguoni edhe më shumë, se neve përpunojmë nën kosto, do vi dita që s'do prodhojmë fare, do prodhojmë sa për vete. Zotri, unë mora një shëmbull... Në do jashme që vina jashme. Të kuptoj, zotri, më dëgjon pak. Zotri, më dëgjon pak. Të dëgjoj shumë, jo pak. Okej, unë mora një shëmbull, dhe kam blerë vetë, po e themi një kilogram i molve jeshile, kure mora, po e themi të këfshatari, do më thënë, të ka i zotria që prodhonte edhe në bachin e vetë. E mora me 500 lek të vjetra kilogramin, këtu në Tiranë, në një dyqan afër qendrës ishte 1000 lek. Unë këtë e di shumë mirë dhe e mora si shembull, edhe kjo është diçka patjetër që nuk shkon. Ajo nuk të vretë. Po unë që e shes një viç 700.000 lek, edhe ai ze 1.400.000 lek. Unë rri 6 muaj që rriz ai e shes. Po, vërtet është. Ose jave për 3 ditë, edhe fiton një lloj me mua, unë punoj 6 muaj e 6 orë, fiton një lloj me mua. Të kuptoj, atere, zotri, ju jeni prodhues, do më thënë, prodhoni, nuk e di qëfar, po që në që ka. Qëfar kërkoni ju, ose si zgjidhet kjo situatë, që edhe ti të marrësh fitimin që të takon, do më thënë, të mundosh kotë për 6 muaj, për gjysmën e vitit. Gjithet shumë kollaj. Më thuaj.
zgjedhet këtë treg që fshatari të qesi vetë. Këtë tregu për qytetarët ata të pafund të qesin, edhe fshatari të qesi vetë, është një konkurent e ati që prodhon me ati që shes. Është shumë me thjesht. Unë me 5 kile bamje në përpara mirja 20.000 lekë. Po. Ati unë me 5 kile bamje marë 5.000 lekë. Se i mera i 20.000 lekë, mera i 15.000 lekë. Së më merë më shumë muaj, se ata e gjenë lakë. Po mirë, shiko, me që kemi parë, zotri, me që kemi parë në çdo qytet, ka treg, do më thëmë. Ka treg ku mund shesi se cili prodhimet e ti në përmjet një kosto, një pagese, diçka tjetër. Pse nuk shkonë, do më thëmë, pse nuk e zë një vëmë? Nuk ka. Po ku jetoni ju? Qaj qytet jetoni? Nuk le fare a i të ndjek me vrapët vesh qese që ko janë e rrugës. Jo, të shesësh në treg, jo anës rrugës. Anës rrugës... Nuk ka treg fshatarës, tregët janë vendet zena paguar vjetore, nuk ka treg qese fshatari. Oke, e kamerës që shpaka shumë këtë situatë? Po se shita deri në orën 6, në orën 7 do të marrë do ikin shpise ma mjerë policie, ma jetë poshtë. Oke, oke, mirë, të falenderoj, të falenderoj. Regull dhe njerë konsohen, edhe në... Po, të të falenderoj telefonatën edhe të kuptova shumë drejt, gjithsesi, okej, nuk ka treg, do më thënë, në rrugë ta merë polici, e mirë e është që do më thënë të shkojnë në treg, mund t'jene dhe vëndet e zëna, mund t'ket një po dy tregje që në çdo qytet nuk e përballojnë do të gjithë prodhuesit që të vinë të shesin, por të kuptova shumë qartë do më thënë situatën nga diskutimi që bëmë së bashku. Jemi në studio, vemi emisionin Shtypi Ditës dhe ju, kemi ende shumë minuta në dispozicion, telefononi, bëni pjesë e programit për ato që diskutojmë gjatë mëngjesit sotëm, pra flasim për çmimet e fruta e perimeve, janë pak a shumë edhe produktet shportës mund cilësojnë, janë apo jo të përballueshme, si konsideroni, konsiderohen apo jo të shtrenjta pavarësisht faktit që i përballoni dot apo jo, se kjo ka të bëjë me të ardhurat, po e themi, në secilën familje, edhe në pas diskutimi tjetër, pra i cilësisë, i çmimit që ndryshon shumë që nga prodhuesi deri tek konsumatori fundor ai që bledh dhe konsumon. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Po, mirëmëngjes, nga Elbasani. Nga Elbasani, të dëgjoj me kënaqësi, më thuaj. Tani, për sa i përket tregut. Po. Fruta perimeve që keni në them, unë do thoja se shtylla ekonomisë që mu shtregun, pa këshim gjohë bëshia. Po. Një, pa që fërë ndodhë? Po, më thuaj. Si ju në kërë qytetë, rrëve me në bëson, ankohem i kotë. Po pëse ankohem i kotë? Ankohem i fare kotë. Po pëse? Po pëse më, në qovë që ti do patate, i ke palet në kukës, në helu. Në qovë që ka marrë mali për dolate, i ke mëzëgje, e ka helu, e ke palet. Në qovë që do mërëse zhvonë dhe lollë, e ke në kërës palet, e helu. Po mirë, të them, zotri. Do e thar po në rëmë për të kaun. Zotri, zotri. Tani, zoto kjo. Jo, më dëgjot të them diçka. Po, në rëndës, nuk shikët. Sëpse shteti i merë të vaterimet me dogan, nga jashtë. Dhe kjo është një gangren. Edhe të se ka fajin, saliu. Se ka fajin asë makaroni. Po e ka fajin qeveria e pëtëtëve. Zotri, të them diçka. Kur do fol? Ajo që thoni ju, pjesërisht është shumë e drejtë e vërtet, paktën si që shikoj unë. Do thua është pse. Për shumbull, të shkoju në lushnje, me gjithë thatë që atje është domatja e mirë dhe pak me lirë, do kosto e transportit rrugës që të shkosh dhe të vish, edhe tjetra pastaj unë duhet blenjë sasi shumë të madhe që mund të në prishet. Është tjetër gjë që mund të shkosh në kukës të marrësh patate shumë se okej, ndoshta nuk prishet, marrësh qep shumë se ndoshta nuk prishet, apo edhe diçka tjetër. Kështu që prandaj domethënë ka një gjysmë të vërtetë brenda, ose jo për gjitha produktet funksionon ajo metodë që thatë ju. Po, po. Edhe çfarë bën pastaj, nëse nuk shitet problemi vendas? Ti pa merr, po ti pa merr, nuk pa merr biro. Po e merr pastaj me abuzim, me hormone. Normale, se mërë është problemin e sakë. Po kjo është një gangren tjetër që e në shkajtë. Personalisht, kur shko në dyqana po të këtregu, të duken të shtrinda të shmimet apo jo? Si e shikon? Normale, në qytetë jam shumë shtregon. Parësisht se niveli në qytetë o më lartë se më shtot, po... Janë pak të shtrinda. Oke. Nuk e dëtyr tjetër, ke dëtyr të abdes, dhe abdes, si do që tjetër. Oke.
Mirë, të falenderoj. Të falenderoj shumë për telefonatën, edhe kjo ide që hodhët është, domethënë, edhe funksionon apo vlen, por besoj jo për gjitha, jo për gjitha produktet, sepse janë disa produkte që nuk mund rinë, qoftë edhe ditë me radhë apo edhe muaj, por duhen konsumuar edhe më shpejt. Jeton Muçollari shkruan, më shumë lë për dëshiruar cilësia ushqimeve, thotë se sa çmimi tyre. Qeveria, thot, duhet të ketë politika për të rritur prodhimin vendas, pavarësisht, thot, se mund të rritet pak çmimi, por shtresat, për shtresat nevojë, thot, shteti duhet që të bëjë kompensimin e inflacionit. Okay, një tjetër opinion, Renato Shtumbare komenton, disa po, disa jo, thot, po të shikosh tregun e shumicës në lushnje, domatja, thot, dhe shumë produkte tjera janë edhe nën kosto, gjë që kjo po sjell falimentimin e prodhuesit, thot, por po ju thot që votoni që janë të shtrenjta dhe pa lekë ti merrni nuk kënaqen. Elena Dorishta komenton, ju uroj një javë të mbarë dhe ne turojmë të njëjtën gjë, mendoj se jo, thot, nuk janë përballueshme me këto pensione që është harake. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lodhami. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se vjen në program, të dëgjoj, më thuaj. Të uroj shëndet. Edhe ndurit një një gjëtë, uroj dhe një aftë mbarë, më thuaj. Faleminderit, më pëlqen kjo biseda që ke hapur sot në studio. Më vjen mirë. Drejt, të respektoj dhe për këtë emision e që është qëtësim qytetar, i gjithë zemë, nuk është qëtësim dhe në mëneve. Jam i bindur që po, jam i bindur që po. Po të gjithë e ndjenë nga pak problemin e cilësisë dhe problemin e qëmimit. Unë do të kisha një mendim ndryshe, si bëgju, si regu, që më shumë ne duhet të kërkojmë dhe kërkojmë sot. Jo të në vërasë ndërgjeja dhe të themi që vërre janë qmime të shtrejnëta. Unë të pranoja me shumë dëshirë që atë qmime në të ishi të shtrejnëta, por ama të kemë cilësin e duhet, sepse, sepse, ajo do matën, që ose është e mirë dhe është e shtrejnë, unë nuk marrë një file, marrë gjusëm file, ama e bizje kam të sigur, një bërë shati, ne përna helmon. Dhe shatari së prekupton akoma, që nuk shkohet në Evropë si kombë, me të qatarësi, me të ndërgjegje, sepse qatari akoma nuk është i përgatitur për të hyrë. Zotri, të them diçka. Me të kushte, të them diçka. Po, po. Jo, se ma tha një zotri pak më parë, do më thënë, e tha që nuk i ka fajtë fshatin në këtë kuptim. A i tha, urena po këto plerët kimik që a janë, unë tha në dyqan i blenë në treg, tha. Që që unë nuk kam ku ta gjithë tjetër, tha, blenë treg edhe atë, edhe atë du më thonë përdor për ta mbrojtur. Tani, se qëfar loj vjen deri në dyqan nga këto plerët kimike, pesticidet, ajo du të kontrolohet nga tjetër kush, jo nga fshatari, apo nga prodhuesi kryesor. Po. Me që dhe të e, zotë Jandi, mu të marë fjarën prapë. Absolutisht, po, po, pa tjetër. Ta shti, nuk i thotë shteti fshatarit që simulohet i zardavatën që të hajë qytetari, të pëse unë kam parë në një medje që e keni të filmuar, po do një kërkoni dhe e gjeni, ku shatari thotë qytetarit, zotri, do matën vetë hani, po mos e ujeti fëmive, e ke të deklaruar këte. Do më zërë, a i e di se që po bëmë, a i e di se që po bëmë, me ndërgjegje të plotë, ma i e pëneve, mirë për mirë ne e mundën a i heli. Ama evropianve nuk e hezë do të andi, sepse kanë shtetë, sepse kanë kontrolë, sepse kanë qeverit që nuk e denë pomën në mësirë të fatit, në mësirë të matrapazve. Po se këtu s'ka kontrol, shkon domate, shkon zazalate, shkon shalgjiri, të tëra shkon dhe këthehen. Ako më që ta e Shqiptas e shmësuar të thotë që ore, po e qojnë në tregun e Europian, po Europa nuk të fanë. Mirë poblën Shqiptar për helmon, po poblën e Europë të në zatëri nuk e helmon dhe në qatarion. Qatarion do të ndërgjësohet të në palë, e di që mundohet, i bjetë brekë këtër ditë për të apëshqitur të prodhim, dhe më shumë, e vërtet e është, më shumë fiton 3 hektari, se sa vetë a i pëshqe prodhon, me shumë sakrifiza, por ama, ma jetë në qëllësi dhe ti si mshatë, din në tregë, se unë të qyta vita ma djejë se mshati, por ma jetë në qëllësi e andi, ta a njerë dhe unë, një malë, por nërë nuk gjimë që më bëhamë, unë që kam sigur gjithesën, mirë unë, a se i ka si brez, jam brez po fëmijit mërë, fëmijit e vegjit që kemi në kopëgjë në shërve, po u jabim nga to glepë kimike, edhe po kushim të ratë asë mundje. Kam bërë, me të them me sigjetetit më të madhë, kam bërë 10 kile mishë, në një dyqan, e futa në tenxere edhe asë gruas, bërë isa për një vakë, prasin shkuma, shkumë dyjaja,
e kam marr miqi, kam shkuar me një të mjeku, vetër erdhën të pa. Qa pjesë miqi është kjo? I fa shpatu. Mm-hmm. Këtu është bërë gjytbera, tha i dhe është bërë me të pritës. Bo, bo, bo. Gjytbera, e shjedur jashtë regullit, e ka bombarduar, ma i përta zhjilua sa me shpejt. Ta ma qarë, ta ma qarë lekuin, qatarit, leboracion në vdekje. E të mërshme. Të falenderoj, falenderoj për telefonatën, edhe të kuptova shumë qartë, më meraku ishte, jot ishte cilësia, edhe i shumë lëshë në tregove me të vërtet ishte i të mërshëm, këshu që absolutisht që cilësia shkresore, cilësia shkresore në diskutojmë çmimin për balon do të apo jo, por cilësia është shkresore, përse shkakton pasoje në shëndet. Mirë më njësi, për shëndetje? Për shëndetje, mirë më njësi. Mirë më njësi, zonjë, të dëgjoj, më thuaj. Sa për temen, se ke marri ministret bujtësis aty me një popun, se një kena e në të vësene, ushqimi i familjes, se jo politika. Mm-hmm. Se thejnë, nuk e kanë, e vërë fërmjerë, se fërmjerë do me bo me shqit, sa më shumë, sa ta për veti mund të mjerën në sërrejt kopsht, e hanë me familjet vetën veti, pa specifite. Se të specifite, kalojnë në përdogona i zëgonën shteti, se jena. Po? Thejnë e ka shteti për të ushqimi, sa ta veti hanë të kontrolume. Se si për çmim, sa do të lollën jena, se pa rroga, pa kur në të ardhën jena, për balohën 500 e gjashile, pun nuk i blej hiq. Unë gjithërën më kanë që njërzit një mish në përpshat, në sujet e në shkoder mërën, gjithë të regut jam. E vërë si kam blej dyher. Ato kanë në lëvorën e trash më zëtëni, ato janë me dama, janë trasha. Aja të si bëjnë familjet në përshpia janë tanë langet butat shishme. Da këna hangër helëm gjithë simiten. Meri 5 kile kastraveca, futi një kovë me regjë, paras butën se regjën. Po? Një është mirë hamë për popullë. I rëdesh marë pa pa ministrë është në ci, atë draj bujësis, më që apakin herën vetit e me pa me një popullë në faka ha popullë i shqiptarë. Nëjna të mua bëllë me halë e me ashtu. Shko me rekile mishat të në tregë, 8.000 lek, 9.000 lek. Mish, edhe si ta i zëtë nja, mund t'jene dhe me gjilpanë. Se si për këto frute e zërë zabate tishin të regullë të janë lirë, nuk janë shtrajtë, në fanë vërtetën, 500-600, janë shezat 400, molat 500-600, dhe i të i mili shetë poshtë, nuk janë shtrajtë, tishin gjatë i hohet. Po ka si janë bollet, këshia, i kanë ullë shmimin, e hajtë thotë 500 lek, 300 lek më latohet, u pasha besën si blej hiqë, më jam njëri dhe gëzërosh aty, të të mishë aty, se u të e hamë nga katalikët, jam rahat aty me hangë me rëpë shnosh, e me një shnosh. Si kam blej gjithë verën dyherën këtë trek drusit, se jam ta nga bame me specifite, me dama i mrenet forta e me të helmue. Por i zdesh marra e ministre e bujtësis, o qënë shta, jam e një popullë në që ka ha, se ato i loqe kalojnë në përdogana, zëtë një i kontrolor, i në shteti me hi aty, për me hongër popullë shqiptarë helem. Oke, okay, mirë zënjë. Të falenderoj për telefonatën, presim tjetër opinion, kemi në minutën dispozicion, a janë përbalosh me çmimin e fotoperimeve, por ndoshta nuk është në këtë diskutimi, i cilësoni apo jo të shtrenjta, cilësia po ashtu që po delin tjetër problem shumë i rëndësishëm në fakt, nga gjitha diskutimet. Për shëndetje, mirë më ngjesi. Më ngjesi, Andi. Të uroj një javë të mbarë, cili është mendimi juaj, të dëgjoj. Faleminderit për ju, Andi. Po. Unë pak zërin e televizorit. Po, e ura, tani. Po. Andi, lidhëm me këtë temën, është mjaftë e gjërë, për unë do fletë shkurimisht, si zakonisht. Po. Sëpse nuk më qenë që të bëjë këshu historira. Më thuaj, më thuaj. Për mua, për mua. Mm-hmm. Për sinën e fanishme, që është vjeshtë, aj sa kom parë, se kam dëgjuar të shimë në të telefonatët, edhe me mua vetës që bëjmë njërë me tjetën, mm-hmm. Për që ndrohemi, po që dromi ke çmimet, ke domatja, tjera, tjera. Shikoni, ka i gjë, në qo se shatasia, qo se shatasia nuk punon e gjitha, atëhere gjithë shka do përqëndrohet keseret e lushjes, që ta pato, po bërtasin, dhe me të drejt bërtasin, që është uru çmimi. Por, një gjë ka, që bujësia ka shumë probleme, ka shumë për bërë, edhe ati fermerë si kur t'i japës, ati bujkut pra, pavarësisht se si qënë fermerë, si kur t'i japës ose 700 lek të vjetra pra për kile që ti marri unë që jam qytetarë dhe ti, aje ka pak. Por, një problemi një shtërëjur është ky, aje ka të drejt, por qeveria, ose ma mire t'i them, ato organizma që janë në përrethe, kanë shumë pak interes për bujqësin. Po? Dhe po të kishtë interes shumë, ka jetë vetëm lushja e fusha
energjikes, se të kjo fshatët e tjera nuk punohet për gazavate, as për domatën, as për atë, as për atë, pra, për i përmlel. Nuk e vret njëri menje për të gjithë të shqatarët me qesën dorë e me çanta për të blerë domate. Përshtimin që është, është një çmim, do më thonë, normal. Pama që ne nuk kemi fuqi, ne si kemi fuqi se unë jam me pension. Po? Pra, gruaja ime me pension. Pra, rrogat jam të vogla, ato që kam. Kështu që ne nuk kemi fuqi për i blerë, po jo sa është shtrejt. E qartë. Se nuk bëhet kjo puna kështu, sa ta mbjellësh, edhe të marrësh prodhimin. Këtë problem ka në ambit. Okej. Okay. Të falenderoj, të falenderoj për telefonatën, edhe gjithë merakun që kishit, do të marrim një komunikim dhe pak më vonë më njërë, pas të do të shojmë pak qarkullimin automjetëve këtu në krye qytet, se është me interes jemi të hënë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të dëgjoj të dëgjoj shumë mirë, ç'më thua për temën e ditës? Përshëndetje dhe urime për emision zoti Andi. Të falenderoj për telefonatën, më thuaj. Po, ja të themon të shi. Po, ngrije pak zërin ose afro pak në telefon. Po, ja, dengre, të shimë të gjërë mirë. Po, të dëgjoj, të dëgjoj. Une jam një qytetar. Po? Kam një kamion fugon. Si, si? Kam një kamion fugon. Ke një kamion fugon? Po. Po, ha? Privatisht kam shku në Korçë, para dy ditësh edhe kam marrë 7 kuntal mall. Po, çfarë ke bërë me to? Për çfarë janë dashur ai shumë? Një sekond, i kam marrë me 150 lekë. Të vjetra, kilogramin? Kilogramin e të vjetra, 150 lekë kilën. Po, aha. Edhe cilëci e parë. Po. E nga kodë fugonin a i sa shmerë të ma. Po, çfarë bërë me to? Erdhe në qytetin tim ku jetoj. Po. Me, prit pra, duroni ju. Po, se s'kam shumë kohë, më thuaj, prandaj. E morëm 150 lekë, thash. Po. I solën qytetin tem ku bënoj. A, i bënë lëgërinë dhe ndoli koshta 200 lekë. Ndoli dhe fitimi im ke 200 lekë shikiles, për të shit. Po. Po, privatisht, a, është për të mkapte policia, për nëjë tjetër, më kishtë e mojnë qafë. Po. Edhe jashtë gjithë lagjës teme me 200 lekë kilën. Për dy orë marrë unë 7 kuntal mall. Me 200 lekë kilën. Po sa fitove apo s'fitove asgjë? Fitova 50 lekë për kile. 50 lekë për kile. Po transporti, po nafta e furgonit e këto, apo? Po i llogaritë gjitha unë. I llogaritë. Po i llogarita. E sa të bën në total 50 lekë për kile me 7 kuintal? Nga 150 lekë që e mora atje ke ty për shembull, si për të si fshatar. Po e shite me 200. E shite me 200. Bën një llogari. Sa fitove? Bën një llogari, fitove 20 lekë për kile. 20 lekë për kile, në total, ma bëj pak llogarinë total, sa fitove? Po totalet dhe shihun nuk dimi po lëgërimi okay. Mi boni djali. Mirë, po të ishte ndonjë tregtar tjetër, nuk do të fiton, nuk do e shiste me 200 lekë të vjetra. Do e shiste shumë, t'jesh i bindur. Të falenderoj telefonatën, rast shumë interesant faqë të diskutoni, por nuk ishim më kohë për momentin, zhvendosim me njërë me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mi mëgjesit përshëndes, si ka njësur kjo e hënë? Andi, mi mëgjes përshëndetje dhe juve. Imaginoa, Andi, të fillim javët janë shumë problematike dhe sot të pak të mbi 80% e kryqëtetit lëviz me trafik. Unë aktualisht do t'ju ja pam vendodhen time në bulevardin Bajram Curi. Nga ura e drejtorisë policisë ka prezencë trafiku deri te kryqëzimi parë që vjen para se dalim bulevardit Dëshmorët e Kombit, ka prezencë trafiku, por dhe nga bulevardi Dëshmorët e Kombit u thojmë drejt kryqëzimit me rrugën Elbasanit dhe aty ka prezencë trafiku. Por çka më shqetëson më shumë, Andi, janë lëvizjet në ankset kryesore, janë shumë problematike. Unë mund t'ja u jap dhe me orare në çfarë ore kanë filluar situata trafiku. Rruga e Durrësit 6:50 minuta deri në këto momente e pamundur Andi të lëvizësh në segmentin e rrugës së Durrësit. Kryqëzimi parë sheshi Shqiponia është i pakalueshëm
është e vërtetë andi, është e pakalueshëm kryqëzimi i dytë Lord Byron në të dy krahat ka bllokim trafiku dhe e pamundur të lëvizësh nga kryqëzimi Lord Byron deri tek rreth rrotullimit Zogutxhiesh e pamundur deri tek të paktën deri tek hyrja e ambasadave andi, paraqitet me situatë të rënduar trafiku. Edhe rruga Drita Noxha për momentin ka situatë vështirë duke filluar nga rreth rrotullimit Zogutxhiesh drejt autostradës dhe drejt Skamzës me vështirësi. Ndërkohë rruga Kavajës me të njëjtin intensitet rreth 7:30 ka filluar trafiku në rrugën e Kavajës andi deri në momentet të treja kryqëzimet më të rëndësishme që fillojnë nga qendra e kombinatit, zona e Zbirishit e pamundur, Ishmistomame me shumë trafik kryqëzimi dhe rruga 3 dëshmorë e bllokuar. Pra të treja fjalët që un përdor për këtë segment andi janë shumë të vështira sepse edhe ish parku të buzave paraqitet me pak trafik kryqëzimi, kryqëzimi sinjë vjetorit ka probleme në kryqëzim sepse dihet është kryqëzimi më i madh dhe i fundit që vim drejt fundit të rrugës Kavajës. Ndërkohë rruga Elbasanit me shumë probleme, zona e Saukut, Fakulteti Ekonomik, të paktën mbi 300 metra nga dalja vilave gjermane anti deri tek Fakulteti Ekonomik është e pamundur të lëvizësh me bllokuar deri tek Filologjiku, kemi thënë gjithmonë që ka një hapësirë boshe midis semaforit të Filologjikut anti dhe kryqëzimit Liceu Artistik. Është hapësirë boshe duke mos krijuar situatë trafiku dhe bllokuar nga Shkolla Kosova deri pranë kryqëzimit me Unazën dhe deri tek rruga George Bush. Shumë shkurt për segmentet e tjera të lutem. Nëse do na ndihmoj pak regjia. Po, për segmentet e Unazën, kryqëzimi Don Bosco i bllokuar, Jordan Misja, stacioni treni Cirk Kodra. Kemi tre kryqëzime me shumë trafik, duke përfshirë dhe pak trafik në rrugën Feri Xhaiko që fillon nga farmacia 10 drejt stacionit trenit ka probleme. Rruga Bardyl është e kalueshme, bulevardi Jean d'Arc me situatë trafiku të rënduar nga shkolla Ismail Qemali deri tek kryqëzimi rrugës Elbasanit, Gjesh Fishta pa probleme, bulevardi Barancuri me pak defekte të vogla, ndërkohë qendra andi katastrofë, mund ta quaj na thojza fjalën katastrofë sepse duke filluar George Bush, Abdi Doptani, Suleman Pasha, Luiz Gurakuqi, rruga e Dibrës, rruga e barikadave, Urani Pano dhe Detyruri, këto të gjitha mbi 10 segmente që unë përmend andi janë të me trafik të rënduar me qendër. Duke llogaritur pra edhe një herë andi mbi 70-80% e kryeqytetit ka vështirësi. Në fakt pritej që ky fillim javë të kishte këtë temperament lëvizjes mjeteve dhe besoj që duhet të jetë në vazhdim. Urojmë që në lidhjen e dytë paktën të ketë rënë pak përqindja e lëvizjeve me bllokim trafiku. Dhe shpresojmë shumë. Eldi, të falenderoj për momentin, me shumë interes lidhja e dytë. Faleminderit ju vande. Ishim Eldin e Radio Taxi Lux, shumë vështirë ka nisur kjo hënë mbi gjitha që rreth orës 6:10 mëngjesit deri në këto moment. Mbetemi në transmetimin e drejtë për drejtë, ju njohim zhvillimet më të rëndësishme të ditën e parë, por edhe zhvillime kryesore ditës sotme. Është interesant në fakt, ka një seancë plenare, seanca e kësaj jave, në orën 10 si çdo seancë tjetër, por me ndryshimet e reja në rregulloren e kuvendit në Mosgaboj një herë në muaj e ndoshëm deputetët duhet zbresin në teren dhe gjitha problematika që ta vërejnë në teren në zonat e tyre elektorale duhet i parëqesin edhe në kuvend. Pra, e thëmë e fjalë thjesht, hallet e popullit në kuvend të shohim çfarë problematika është do diskutojnë gjithë ditës sotme dhe nëse do jetë fokusuar seanca vetëm tek këto problematika apo edhe tek çështje të tjera politike. Pra, në orën 10 është kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Ne me njëri kthehemi në temën e ditës, kemi folur për çmimin e fruta perimeve, cilësinë, si ndryshon çmimi, janë apo jo të përballueshme. Kjo është ajo që kemi diskutuar dhe kemi marr shumë mendim interesante, në fakt një çështje që realisht ja ka vlerëtur diskutohet mëngjesin e sotëm. Do të bëjmë tinë gjithë minutat që kemi në dispozicion, komentoni edhe në Facebook dhe votoni në sondazh. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Të lutem ulë pak zënin e televizorit. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është opinioni juaj? Janë shumë shtrenjtë. Janë shumë shtrenjtë. Po, po. Nuk bërë, ala, shkësht më është një kilit domate, 1.000 lek, kjo është. Edhe nuk o domate si hajë. Domate... Pra ju thoni, nuk kanë cilësi dhe janë të shtrenjta? Jo, edhe sa pensioni jo në 120.000 lek morëm, si... E qartë. Mirë zotrit. Qeveria du në dërhirë me një herë, së shpullë me. Duhet në rrimë. Të kuptova, të falenderoj për telefonatën, presim një tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Andi. Mirëmëngjesi, të uroj një javë të mbarë. Më thuaj, cili është opinioni juaj, ose si shikon këtë çështje
e të shmimëve të cilësis e tjere tjere. Marë për një qështë tjetër, po... Më thuaj. Qmimet janë të larta, nuk diskutohet për çdo gjë. Jo vetëm perimet edhe frutat, po janë shumë, edhe gjonët e tjere janë shumë shtrejt. Që ne nuk e dalim do të me thënë drejt. Me këta qmime që janë. Unë do fitësha pak për atë grekt që bon atë bulerat. Në bulerat, po, të shtunë. Edhe bon atë një vjetnojnë e atitë. Ore, unë nuk e kuptoj këtë qeveri i mërë burë, po si dalin e të afqasin si mas qeve të tyre. Ore, janë grek, politike me ngriqi të rinë atje. Mësë bëjnë të ngërdhej që këtu në takën tonë, burë. Janë dele e nënë ati të folët greqisht. Pe i ka ngriqi, i shko atje. Mira është minoritare, në gjdo vend ka minoritare. Po mirë mërë burë dhe që dike ne të ka i shvite këtu në Shqipëri, i rritë, i ke posë mitë këtu. Normalit, qëkërë, vinë grekët e tjetë, bëjë si mas qepë, për që këne e shqiptarët e tjetë, a bëjë shqiptarët e shu si bëjë në dhe këtu, asë i e në botë i në ordin, në ndaj e ke vrasin. Arrojnë grekët, se që ka në e kanë bërë në shqiptarëve, dhe aty e i qështë e i depot e ishtë depot e të qenë ato, dalin aty e dhe të falin. Që drejë shkërkoti më, ka që për Shqipëria, që drejë shkërkoti më, ishë kërkoj në Greqi, atje kërkoj drejët e tu, e e këtu në Shqipëri. Okej. Të jam plera, burë, falinderit. Dekord, të falenderoj telefonatën, Isa Sefoli komenton në Facebook, për shëndet e andë, thot, janë të papërballueshme, janë, thot, 650.000 pensionist, ose 1/4 e popullsis, thot, dhe Edi Rama, për 7 vjetë pushtetët, vetëm 500 lekë të reja i ka rritur, ky që i dha 1 milion shuplaka, thot i la me gisht në gojë. Violeta Qëndro shkruan, Shqipëria, thot, është shumë e pasur, si me frutët dhe me perime, por nuk e kam mbështetje, thot, për shitjen e tyre, për andaj humbasin, thot, edhe populli nuk ka se ku t'i qoj, thot, ose do t'qoj të shmimin, thot, ose do t'i hedhi në luminj. Këtu, thot, në këtë tem, e ka fajnë ministri ushqimores, i bujësis besoj në këtë rast, për kontrolin e frutët e perimeve, thot, nuk kanë lek ose rog të lartë. Respektin nga Thina edhe një aftë mbarë, edhe unë të urojt një të njëgjë. Thea Bardollari komenton të paktën i shohim me sy, thot, se në kohën e nverit, thot, as me sy nuk kishte tur për këti qeveri, thot, që na katandisin në këtë mënyrë, thot, do të blej dhe autobus, thot, shetë mund me taksat tone, do bëj kushe di, thot, do ngrejt gjitha taksat. Hasi një tjetër opinion, po, thot, janë përballueshme në krahasim me shtetet europiane, thot, sepse në Angli, për shembull, 1 kg gështenja, thot, bëjnë 15 sterlina, kurse tek ne janë më lirë. Dakord, po edhe hasi edhe çapagash ose të ardhurash kanë ata në Angli. Pastaj ka edhe këtu që bëjnë 20 kusur, ku dëgjoni janë ca, domethënë, frutat veçanta, fruta egzotike apo këto frutat thata, çka janë bajame, arre, etj, bëjnë shumë edhe këto. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ju urë gjithë të mirë atje ju. Edhe unë të urojt një dëngjë, më thuaj të dëgjoj me Krisi. Po, shiko. Ju urë gjithë të mirë atje ju. Po, pse se ul pak zërin e televizorit? Ordi, po të pysh, vetëm një gjë, po të pysh. Po, dakord, po pse se ul pak zërin e televizorit, që të dëgjoj më mirë? Po, edhe po. Qëfar të mirë është ka bon kërë mini, se 7 vjetë, qëfar të mirë është ka bon kërë? Po, dhe është historie gjata jo, po. Për këtë që po diskutojmë sot. Po një aspekt, thuj një aspekt një gjatë që ka bëtë një burë. Po që nësi ka ma thuaj ti, qëfar ka bërë, qëfar nuk ka bërë, që nësi ka e? Jo, do me thonë që qërës, se ka hipë kënë për shtetë, vajë fri, vajë, gjithmonë, edhe për punësiva, gjitha të zezat i ka dhërë. Po një gjatë dhe shta. Po. Po këtë ka dhërë këmini si ku delë borë me veshe, me këmishmi pantalone, e gjithë që shëtë zhje mazi, po këmë dhe popëm si pëtarë kjo, këmë më burë, kjo humje më dhe shumë. Shmime dhe fruta perimeve janë përbalueshme, kanë cilësi, si e shikonë? Po kunë më taksat, që ka ngëri gjitha taksat, me drita, me gjitha, po atë ku ka dhe, janë shtrejt, gjitha janë shtrejt më burë. Janë shtrejt, janë? Ti e di vetë të shketë punë. Okej. Pa e që lafdojnë të anë kulem të ujtë më e burë dhe, për qarë që a jetë e kamerë me këtë kërministrë, më zëmaket me këtë qeverive të mushit, pa të vetë. Ok, mirë, të përshëndes, të falenderoj telefonatën, kemi kohë 2 minuta vetëm për një komunikim të fundit besoj, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Halo mëngjesi. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Cili është opinion juaj? Përbalusme.
Edhe njëherë të lutem? Janë shumë të përballuar me çmimet, po? E llogaritur plugimi 14.000 lekë, frezve, tëra, tëra, plerat, po tu nuk e që përballuar me vetëm pesticidet. Mm-hmm. Ne vemi atje dhe i themi i laçmiza se ajo patërgjanja shumë e vogël, ai e bën, ajo brenda ditës bëhet patërgjanja jetën edhe në arkët. Është mashtrimi komplet i Ministrisë Bujqësisë, i atyre strukturës. Cilësia, që është shumë e rëndësishme po ashtu. Ne marim ilaçe për miz, e për këto, a je për rritje. Po? E, ne mashtrojemi vetë që ne si fshatar nuk dim gjenë, ne që na japim. Mm-hmm. Edhe këto thonë tërë, për shumë që jo fshatar, jo qytetar, jo, nuk ja bën me vedashi, asgjë. Mm-hmm. Kjo është tragjike për këtu, pasaj t'jap një argument, makarona në Itali, se kam qenë tani kam fëmijë, me 400 centa e shajo, kurse këtu 1200-1300, që është katastrofë vetëm në krerët, nuk bëhet asë një loj abuzimi, andi, në qoftë se e kontrolon shteti, bile se merat produktin, e qonë për analiza, edhe... Okej. Mirë, zotri, të falenderoj. Të falenderoj, të uroj një javë të mbarë, do të mbyllim me një koment, Toni Nikolli shkruan, andi mirëmëngjes, thotë, vërtet është Shqipëria një vend i bukur, thotë, për prodhimet bujësore dhe blektorale, por duhet më tepër financime për to, thotë, çmimet janë mjaft shtrenjtë për xhepat e konsumatorëve. A janë përballuar me çmimet e frutave perimeve, mbi 900 vota ndër këto mendë në sondazh, 25% thonë që po, janë përballuar, 75% thonë që jo, por diskutimi ka qenë edhe më i gjerë dhe shumë interesant fakt edhe tek cilësia, tek mënyra si ndryshon çmimi, që tek ai që prodhon, pra ndoshta edhe në baçën e tij apo në fermën e tij, e deri tek ai që shet apo ai që blek konsumatori që konsumon.